Si lindi Shoqata e Jetimët e Ballkanit, me sa di ka një emër goxha të madh. Shoqata Bamirëse e Jetimëve të Ballkanit është themeluar në vitin 2009. Kam qenë mërgjimtar edhe aty kam pa për herë të parë një kuzhinë popullore, kuzhinë humanitare që ushqen të varfrit edhe nevojtarët. Edhe na aty ka lindë ideja që nëse do të kthehem dhe herën Kosovë, gjëja parë që do të mundohem ta bëj është hapja një kuzhine humanitare për nevojtarët. E kemi kuzhine në Prizren, ushqen çdo ditë 300 persona nga një shujt ditore. Si e siguroni financimin? Ja vlen të theksojmë që Shoqata Bamirëse e Jetimëve të Ballkanit nga themelimi i saj deri më sot gjitha financat i kanë nga shqiptarët. Pra, janë bizneset brenda, janë edhe mërgjimtarët diasporë. Në fillim neve ndoshta kemi hasë në vështirësi, ndërsa sot nuk kemi asë një vështirësi. Jenë ata që në thrasin Halil ku të ndimojnë. Neve kemi shumë raste që unë personalisht si Halil ndoshta edhe do të vdes me to dhe do të ngelin në zemër. Njerëzit po na bashkohen, bamirësit po thrasin, Halil jemi me ty, po e shohim, na kemi mrapa. Gjitha e në donatorët ata cilët neve kemi kërku, nuk është veç t'japish, hajde merë emocione që ti nuk i ke ndjeja si herë. Neve kemi hasë shumë mrekullira, kemi pas raste që kemi nëzirë, ka qenë një fesë krishtere, a gjian ton, që tani e ka bo, në këtë muje ka bo një vit që ka vdek, i braktisur nga fëmijët e ti. Kemi shkuar, kemi gjetur 8 vite, 9 vite, i pa lam, i pa paskan, i braktisur, e kemi marrë, e kemi sjellë në bazën tonë, shoqatën tonë, kemi alarmu situatën, Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale, një javë ditë ka nejtë keneve, edhe kemi dërgu në shpit pleqve në Prishtinë, edhe aty ndronë jetë atë ditë që e qojmë ne. Por, une nuk e haroj momentet ati shtërngimin e dorës, kërë kemi lonë në shtëpinë e pleqve në Prishtinë, duke më thonë faleminderit, tim lirove. Për një vit unë kam bledhë disa të holla nga ata cilët mi kanë dërgu dhe më kanë thonë Halil, ti di që ka bënë. Dikush 50, dikush 100, po nuk kanë specifiku të neve është mundësia nëse dënd të nimojsh të zgjedhësh edhe familjen. Ka qenë një rast në komunën e Skenderajt. Dy prind me dy fmi. Baba plak, nana e verber, vajza 12 vjeçare, gjysmë më madhja, në shërbimin e krejt familjes, me një nën të verbe. Edhe ka qenë mu kjo vajzë shkaku që ato lekë që i këshim bledh neve për një vit, u bonë për me ble një banesë dhe me ja u bo surprizë banesën asaj familje. Mrekullia tjetër, mas 24 vite, nënës i kthehet shikimi. Më thëtë mu ajo, kam bo disa kontrole, në Sërbi, por më kanë thonë që sytë i kjetë vdekur, nuk ka gjasë për shërim. Një shokë i më thotë Halil provohë me një spital këtu, në Prishtinë marë këtë një termin, me hek me rakun, donatorët insistojshin, e këshin pa videon, surprizën e banesës, edhe unë ja marë një termin. Me 5.000 euro, thotë mjeku, mund të operojmë njën në synë, shpresa nuk jepim, se ka shumë pak qeliza, gjalla. Është operu, ka nejtë 24 orë spital, ka shku në shpi, në darët mu më rejtë telefonit, thëtë Halil, thëmë urdhra, thëtë unë përshë. Ta është përshë kërët, për hëmë për përmë duke falje, për përshë, e lamë dryda. Po gjithë mërë njëm ka në shtetë në të zotin, korra se ku në arku bobën, asë nëmën në thëmë, oj nëmë që shumë. Po që ku më thoi nëmë e kam zëtën, jëmë kam e mështetë një të Allah e dhe që e rëpulla mirë. Pasoj që ka njeri që nuk e prejkë në zemër rast i tyre, sepse nuk ka shumë kohë
kemi qenë sikur ata dhe ne. Shoqata Bëmirë se Jetimat e Ballkanit ndihmon çdo nevojtar pa marr parasysh racë, ngjyrë apo fe. A dinti që ne kemi donator, një telefonat thot hajde filon vend të jep 40.000 euro. Pash Zotin mos ma përmend emrin. Le të ngel e bëj për Allah. Kishë më thonë së ka mundësime në një më përri sot Zotit, qëta bile mi strehu më së me tufe, se ma e ti e sa që këna e të udimi në fond të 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 kriftatit. Unë e kam arë me odo një lajmë mirë se juve ju kemi bleni banis. Pash një donator i cili ka dashë me konë anonim, ka kërku në neve me zgjell në familje, me gëzu me banes të re. Pikrish na e kemi zgjell këtë familje.